Njihemi me sëmundjet e rrallë. Roma hiperimunoglobulin e mise DICD e 85.0 prevalenca e panjohur. Kjo sindrom paraqet një sëmundje të rrallë autoinflamatore, autosomale recesive e shoqëruar me epizode të përsëritura të etheve dhe inflamacionit sistematik. Shkaqet ndodh si rezultat i varianteve në gjenin MVK, që kodifikon sintezën e enzimës mevalonakinaz. Funksioni i së cilës është të shndëroj acidin mevalonik në mevalonat 5-fosfat. Ky është hapi i dytë në sintezën e kolesterolit. Shumica e mutacioneve në këtë gen rezultojnë në prodhimin e një enzime që nuk është e qëndrueshme dhe çon në aktivitet të reduktuar ose mungesë të enzimës. Shkalla e aktivitetit të enzimës së mbetur përcakton edhe intensitetin e sëmundjes. Mekanizmi i sakt që shkakton në reakcione inflamatore dhe shndërrimin e imunoglobulinës D në serum është ende i panjohur. Prevalanca në përgjësi është e panjohur, por janë të regjistruar rreth 200 pacient në gjithë botën. Shumë raste janë raportuar në Holland. Një rast i HIDS është raportuar edhe në Maqedoni. Diagnoza? Diagnoza më e sakt mund të konfirmohet me një test gjenetik që është në dispozicion në vendin ton, në Akademinë e Shkencave ose në një laborator privat gjenetik. Simptome? Zakonisht sëmundja shfaq simptomat e para gjatë vitit të parë të jetës. Përbohet nga epizode të përsëritura të efeve, dhimbjeve të barkut, diarres dhe të vjellave që zakonisht zgjasin 2-7 ditë dhe përsëriten çdo 2-8 javë. Njihemi me sëmundjet e rralla. Gjithashtu shfaqen edhe ndryshime në lëkurë, mjelin limfatike të fryra, dhime dhe inflamacion në kyqe, artralgji dhe artrit. Në një epizod, inflamacioni në numri ruazave të bardhë të gjahut dhe proteinat C reaktive rriten, kështu shpesh është e vështirë të përcaktohet nëse pasqyra klinike korespondon me një infekcion të vërtetë ose nëse është HIDS. Sa po të përfundoj epizodi, ruazat e bardhë të gjahut dhe proteinat C reaktive kthehen në normale. Njihemi me sëmundjet e rralla. Frekuenca e epizodeve është e theksuar në fëmijëri dhe zakonisht zvoglohet me moshën. Sulmet mund të ndodhi në mënyrë spontane ose të shkaktohen nga vaksinimi, infeksioni, stresi emocional ose fizik. Te këta pacient, zakonisht nuk ka ndryshime në rritje dhe zhvillim. Ndërlikimet? Ndërlikimet që mund të vërehen janë amiloidoza, adhezionet abdominale, si dhe sindroma e aktivizimit të makrofagëve, e cila mund të jetë e rrezikshme për jetën. Trajtimi. Hapi i parë në zvoglimin e simptomave të etheve dhe dhimbjeve është zakonisht përdorimi i barnave antiinflamatore, jo steroid, paracetamol, ibuprofen, por ato shpesh nuk funksionojnë. Hapi i dytë janë steroidet, pronizone, të cilat përdoren për zvogluar simptomat ose për të ndaluar episodin. Por përdorimi i shpesht dhe i zgjatur mund të shkaktoj probleme shtesë shëndetësore. Kolchicine është një ilaç i sigurt dhe i mirë, që përdoret gjithashtu në trajtim, por efekti i saj në HIDS është dukshëm më i dobët sa i sëmundjeve të tjera autoinflamatore. Trajtimet më të suksesshme janë terapitë biologjike, të tilla si anakinra dhe ilaris. Fatkeqësisht, këto terapi janë gjithashtu shumë të shtrenjta dhe kërkojnë përdorim afatgjat, duke i bërë ato të padisponueshme në shumë vende. Anakinra, një antagonist rekombinant i receptorit IL-1, mund të jepet sipas nevojës, gjatë një episodi, me injeksion subkutan ose si terapi ditore. Ilaris, një beta antitrup monoklonar kundër IL-1, gjithashtu injektohet nën lëkurë, por çdo 4-8 javë. Këto terapi ndihmojnë në kontrollimin e inflamacionit, zvoglojnë simptomat e kësaj sëmundjeje ultra të rrallë dhe kështu sigurojnë një jetë cilësore.